Jemi rikthyer sërish së bashku, nderuar miq, për pjesën e tretë të emisionit, siç ju paralajmërova edhe më herët, edhe gjatë anoncimit të ditës sotme, unë në studio kam të ftuar një kolege, Kostana Morava. Mirëmbrëma Kostana, që jemi me mua sot. Aulon, faleminderit veçanërisht edhe për gjithë hapësirën. Është një mikpritje jashtëzakonshme bërë nga një koleg për një kolege, diçka që është e rrallë për temat që do diskutojmë në sot. Faleminderit shumë. T'lutem, unë ndjeva për detyrë, sepse për hir të vërtetës që për një publik që nuk e ka ndjekur ndoshta akoma, Kostana Morava është një gazetare shumë e vëmendshme, është mikë edhe emisionit. Unë e kam ftuar her pas here për opinionet e saj, sepse flet gjithmonë pa doreza e drejtë për drejtë, merr pjesë në tema sociale, po edhe politike, po edhe tema tjera. Ajo ka dhënë një intervistë para pak ditësh në Top Channel, në një media, dhe ka pasur sigurisht të gjithë dyshimet e saj për atë që asaj i ka ndodhur në këtë media. Përsa i përket retushimit intervistës, heqjes të disa pjesëve të një interviste që ajo ka dhënë në një emision, po ashtu një të vërtetë e cila është trembëruar dhe luajtjes me titullin e këti emisioni pikërisht në kanalin e YouTube. Pra, abuzimet që bëjnë her pasere gazetarët në lidhje me këtë çështje për të marrë ato shikimet e munguar etj. Etj. Me të thënë drejtën, Kostana, unë nuk e kisha ndjekur intervistën, por pashë reagimin tënd në rrjetet sociale dhe atëherë mu desh që ta shikoja dhe çfarë ka ndodhur. Çfarë ka ndodhur dhe të bisedonim bashkë. Më vjen mirë, është surprizë për mua që ka ndodhur kështu. Unë nuk e dija që do të kishte këtë impakt, nuk e bëra absolutisht për të krijuar këtë bujë. Kam reaguar në mënyrë impulsive, bazuar mbi një parim që është shkelur një drejtë. Edhe për ta thëmë për mbledhë të zi, edhe mënyrë sa më të shkurtuar, se tashmë kjo ngjarje edhe ka marrë vëmendje edhe nga portalet, çfarë ka ndodhur. Kemi rënë dakord, Aulon, me gazetaren e Eriona Rusit, që unë do të ftohem pra në këtë emision, më erdhi dhe pak e papritur ftesa, dhe do të flas aty për jetën time personale. Pra ishte një, madje kam mesazhet e gazetares të komunikimit, që kam bërë me gazetaren e saj, me Irini Meqen, ku thuhet me që intervista do të jetë dedikuar jetës tënde, madje dhe më kërkojnë, çfarë është ngjarja pikante, e dhimbshme, dhe uftova për të bërë një rrëfim të jetës time, të cilin unë zakonisht nuk e bëj. Unë nuk jam tip që dalë dhe jap intervista për jetën time private, dhe pse mund ta kisha bërë në gjithë këto 20 e ca vite që jam në ekran. Nuk e di pse vendosa ta bëj këtë herë, po pas ka qenë thënë që të shkoj. Jo, nuk e di pse ndodhi në këtë moment që pranova, dhe pranova në shumë mirë besim, ram dakord para prakisht, më dërguan të gjitha pyetjet që do të më bëheshin në... Të gjitha pyetjet? Të gjitha pyetjet si pas asaj që unë dija se këto janë të gjitha. Nuk mu tha asë njëherë që ka një skalet sekrete. Pra, kishte edhe i skalet tjetër përveç pyetjeve që të dërguan? Më dërguan pyetjet që do bëhen, më kërkuan të i përgjigjen pyetjeve pare se të shkojnë emision, dhe është tekstualisht edhe në mesazhe që kam shkëmbyer me gazetaren e Erionës. Të se kisha dëgjuar një herë, më thënë drejtë. Po, edhe unë këtë i thash, duhet i përgjigjem tani këtyre pyetjeve, i thash, se s'po e kuptoj me WhatsApp, apo po mi sjell pyetjet që të di se çfarë do më pyesni. Ju tha mu përgjigjni që ti ketë Eriona në skalet, të di dhe Eriona çfarë do përgjigjesh ti. Pra kërkesa nga ana e stafit të Erionës ishte shumë në detaje, donin të dinin çdo gjë që unë do thoja. Unë nga ana ime, si njëri jo naiv, po në mirë besim dhe pa menduar gjithë këtë që ndodhi, më tutje nuk dyshova kur që do të ndodhte një gjë e tillë, dhe unë isha dhe i kam treguar për para se unë të shkoj në atë emision, për para se të bëhet intervista, gjithë shka që unë do them në atë emision. Pra, që nga ajo që tashmë dihet në media, fëmijëria, divorci, më the të thash, çfarë është interesante, është që stafi emisionit se Luan Topi, ka arritur të gjejë dhe deri shoqen time të ngushtë që ka 3 vjet që është në Amerikë. Ka arritur ta kontaktoj atë, ka kontaktuar me mamin tim, kanë kontaktuar me Tim Bir,
për të gjetur numrin e shoqes time të ngushtë. Pra nga anë tyre ka patur një impenjim shumë të madh dhe shumë serioz për të më vënë mua në qendër të vëmendjes dhe për të nxjerr pikrisht në pa jetën time, me detaje, për të më bërë dhe surpriza, për të më bërë të ndjem edhe mirë në këtë emision. Pse po i theksoj këto? Sepse të gjitha këto detaje u than dhe unë i mora vesh. Gjatë kohës që edhe kur shkova në intervistë, edhe para se të shkoja në intervistë, sepse ja u tregova dhe çfarë do, si do përgjigjem për pyetjet që më nisën. I vetmi detaj që unë nuk u vura kurrë në djeni, ishte pyetja për ngacmimet. Për ngacmimet seksuale. Pikërisht, për ngacmimet në vendin e punës. Mua kjo pyetje më ka ardhur në mënyrë krejt spontane, e bërë aty në studio. Në fakt, një temë e tillë, siç është tema e ngacmimeve, është një temë shumë delikate në vëmendjen time. Unë për këtë temë mund të kem folur para 5 vitesh, edhe mund të them me plot gojë që jam edhe partizane të folurit publikisht për këtë temë, por nuk kam folur për këtë temë në mënyrë që të përdhunoj temën, dhe nuk kam folur për këtë çështje në mënyrë që kjo çështje të mbetet skutave të errta. Kam folur seriozisht, sepse unë besoj që kjo është një çështje shumë serioze dhe shumë delikate për mënyrën se si trajtohet. Në momentin që unë kam këtë shikim pra, për një çështje kaq delikate sa që janë ngacmimet në vendin e punës, unë nuk mund të imagjinoj që ti bësh një gazetari apo një personazhi që ketë oftuar në mënyrë spontane një pyetje kaq të madhe, sepse përgjigja aq më tepër, kur e ke përgatitur personin, mua pra, më ke bërë surpriza, më ke folur me fjalë komplimentuese, më ke joshur, se duhet ta themi këtë, kishte një joshje nga ana e stafit, po dhe vetë autores dhe moderatores e emisionit. Kjo është, unë kam studuar marrëdhënie publike dhe komunikim, dhe unë jam njohur se unë ka që ti ke eksperiencë shumë bërë në media. Për te asaj, jo, nga ana teorike, por edhe nga ana akademike, pavarësisht se njerëzit nuk e din, unë jam një se shumë mirë e teknikën dhe të një përgjënë që përgjënë në komunikim, sepse kjo ka qënë edhe dega edhe fusha ime e studimit, do me thënë. Dhe këtë dua të zbërthej si analizë sot. Një njeri i vën pra unë në rastin konkret, po si unë mund të ketë shumë të tjerë, dhe kalojmë tani për te i meje e kthejmë në një diskutim pak më të gjërë. Kur ti e merë një individ, e josh, i thua ti e shumë i hapur, ti e një nga ato njerëzit që fletë në mënyrë shumë të hapur, ti i thua të gjitha, dhe nuk i thua këti njeri u, i ke thunë çdo detaj se çfarë do ta pyesësh në emision, dhe nuk i thua pyetjen më kardinale, që është çështje e cila implikon shumë njerëz, që është çështja e ngacmimeve. Këtë t'i e ruan surprizë dhe ja plas në mes të intervistës, pasi e ke joshur, e ke përgdhelur, i ke bërë lavde, i ke bërë komplimenta, vjen momenti dhe e pyet për këtë gjë. Si u ndjeve në ato momente ti, Kostana? Po ta bëj pyetje drejt për drejt. Po shumë mirë po bën që ma bën pyetjen. Sot pash një reagim tjetër të televizionit që bëri në një formë gjyqi publik. Dhe përgjigja e Rionës ishte, po mos u përgjigj, ishte të mbulosh diellin me shosh, të mos ishte përgjigjur për pyetje, nuk është serioze, edhe kjo reagim në kundërshtrim tim. Sepse, unë kam përgjegjësi, kur dalë për para kamerave, edhe... Si ti e njef televizionin? Unë e njof televizionin, pa tjetër, po kam edhe një përgjegjësi publike, edhe një loj ndjenje që, ore, unë s'kam do një gjë për të fshehur në fund të ditës, pra ti mund të më bësh mua çdo pyetje që do. Unë do përgjigjem për pyetje, sepse unë nuk kam asgjë për të fshehur. Unë vërtet u ndjeva në mënyrë, e kapur pak, e vjedhur, leta quajem. Unë u ndjeva që po më vjedh me zor një denoncim, të cilin nuk isha shkuar për ta bërë. Pra, këtë dua të theksoj. Unë nuk isha shkuar dhe nuk isha vëndë një aty që kam ardhur në këtë studi denoncim të cilin nuk kam vendosur unë ta bëj. Kjo gjë është absolutisht jo vetëm e profesionale, por kjo shkakton dëme. Ka implikime të jashtëzakonshme një çështje e tillë. Po sepse në rastin tim, dakord, unë e njoh median dhe unë e di,
por mund të jetë një njëri tjetër nesër, që t'i bëhet ky kurth, dhe unë këtu e kam gjithë thelbin e diskutimit, dhe këtu mbështes të gjithë reagimin tim dhe jap, vazhdoj jap të drejtun reagimin tim, pavarësisht se mund të duket i ashpër, pavarësisht fjalve, apo shkrimit, që mund të për, apo fjalve në shkrim që unë mund të përdor, dhe unë mendoj që janë të denja, ato që kam shkruar deri tani, ti ngresh kurth dikujt, si që ngrit kë kurth, duke e joshur se do flasim me një vajzë kaq të hapur, për një temë që ajo ta beson në mirëbesim, që të të rrëfet, si që është fëmijëria, si që janë dramat e jetës, si mos përsëris më veten, dhe ta kapësh gafil, pa e përgatitur, pa i thënë, për çështjen e abuzimeve, apo për çështjen e ngacmimeve në vendin e punës, është një përbesi dhe një mungesë profesionalizmi, në këtu në quaj vjedhje të denoncimit. Pra ti aullon, në si do, dhe është një tipi kur më prezenton si një individ, si një grua e cila flet hapur, kur ti e di që unë flas hapur, është e pa drejt edhe është e poshtër, do thonë unë, të në hëmë është një e këtë denonci, pa në vëmë e djeni. Pa tjetër, të kuptoha, pra ti kërkon një lëndër shmërie. Po pa tjetër, pa tjetër, ti më ke vjedhur një denoncim për të cilin ne nuk jemi dakord. Po pse e bëri Kostana Morava gjithë të reagim, të vijes ashpër? Pikërisht për këtë arsye, pra, sepse... Që ta sqarojmë për publikun. Pa tjetër, sepse këtu është vjedhur, është vjedhur denoncimi parë nuk dakord që dua të denoncoj. Pra kemi dy versionet të ngjarjes. Është ngjarja ku unë dua të vi të denoncoj këtë situatë dhe ti ma hap studion. Është një ngjarje ku ti ke nevoj që të vi unë të denoncoj dhe më fton duke më vë në djeni që unë do vi do flas për këtë temë, sepse temat të tila, thash, janë shumë delikate dhe njëriu kur del në ekran në publik për të folur për temat të tila, duhet të jeti përgatitur, si nga ana psikologjike, por duhet të jeti përgatitur edhe të vërë të mendohet mirë se çfarë implikime është do ketë. Pse e them këtë? Dhe po kthehem përsëri. Nesër kjo mund t'i ndodhi një vajze që nuk ka eksperiencë në televizion. Dakord? Ajo vajzë mund të implikoj, përveç se jetës së saj, mund të implikoj dhe jetën e shumë të tjerëve. Çfarë ndodh tjetër? Ndodh që media në këtë rast, që ishte rasti im, me gjithse në këtë rast nuk ka një implikim të drejt për drejt, edhe pse Riona në mënyrë këmgullse, duket edhe nga intervista, kush ka mënde sy mbal e kuptuar, ka një imponim fix në këtë moment, nuk më pyet jasë njëherë me të njëjtën forcë dhe me të njëjtin imponim për halet e mia apo dramat e mia të fëmijërisë, po do t'a thuash emrin, po do t'a denoncosh, po, si më ndonë tani, pra edhe toni i zërit, nëse të ta marrë është të analizosh, është aq imponues, sa që unë aty u gjënda krejtësisht në një pabesi, në një kurth të ngritur, dhe e pashë që ore, unë këtu s'pas ka marrë për të folë për jetën time, unë këtu pas ka marrë të qoj ujë në mullirin e nuk e disë kujt, që ka vendos të flasi për këtë temë, për temën e ngacmimeve dhe ta bëjnë në përmjet meje, pa më vënd dhe në djeni. Vjeve e përdorë? Shumë e përdorë, në një kompletë pa drejtë, sepse është pa drejtë, janë bësh një riu që del flet publikisht. Hajde më thuaj, do flasim për këtë temë, je dakord? Më jep mundësin. Pra ti nuk ishe komunikuar me herët që do flitej për këtë qështë? Absolutisht, kjo është pabesia pra, dhe kjo është arsyeja e parë pse unë kam reaguar, dhe do vi dhe të titulli, që ajo është edhe... Gjoja ma e të mershme. Jo, po si jemi dakord me titullin? Se nuk je dakord me titullin? Tani, ti më fton mua në emision që unë të flasë për jetën tima. Dhe këtu nuk ka të bëj me Kostanën personalisht. Unë për vete jam gocë e fort, e do jem gjithë jetën. Diskutohet kjo. Kjo ka të bëj me, kjo është për te me, është diskutim në interes publik, që ta kuptojin edhe ata që se kanë qartë ku e kam unë gjuajtjen. Ti nuk mund më ftosh mua të flas për jetën time, ti nuk mund më gënjesh mua, si përse. E para të regon që s'ke respekt për mua njerë, të regon që jam një budalaq që s'kuptoj. Më fton për të folur për jetën time, edhe pastaj del titulli si më ngacmoj ish drejtori. E kupton, nuk mund të marri. Pa ti prisi një titull tjetër. Po pa tjetër, sepse mua më është thënë. Nga jetë ajo të qofë për një nga dramat e tuja që ti e the pa ngurim, faktikisht. Po pa tjetër. Edhe për punën e ecjes që ke ecrë me vënes, për... Po, dhe... Qëfar më lëndoj mua në momentin e para, Ulon, është kjo. Si ka mundësi, thash, se unë kam një jetë në media vetë, si ka mundësi, thash, që media ka arritur në këtë dereje, sa që
pavarësisht dramës time, se drama ime ka kaluar unë i cikërci, jam njëri rrinë të thotë, por atere, unë thash këtë me vete, ore, si ka mundësi, thash, që për para një titulli që mund të vijej, pra, kishin mundësi këta të zgjidhnin, të zgjidhnin... Dhe aty kishte plot titull, oh, se pa une, fund, une ndoj që e intervjistën. Si ka mundësi, që për para në përre se të jetë një vëmire, shëndetit, fëmiris, dhimbjeve, kurajos që pati familja e kësaj vajzës dhe kjo vajza për ta çuar në këmbë këtë fëmijë që kishte lindur me këtë fat të keq. Si pati mundësi që përpara gjithë këtyre titujve që ishin kaq të rëndësishëm edhe kaq njerëzor, pikërisht në atë intervistë që ishte rrëfim për jetën time të deritanishme, u zgjodh një titull me kërkesë negative dhe jo vetëm kjo, por edhe i pavërtetë. I pavërtet në shkuptim, Kostana, që t'jemi të ndershëm. Pra, i ti ke një loj reklamimi për titullin përse i përket drejtusit apo drejtorit, si që tha sot, pa? Apo ke një reklamim ose një, po themi, interpretim tjetër ose... Po ta digjosh, po ta digjosh intervistën, intervista, përveç se intervista është e retushuar në mënyrë në sa minuta. Të paktën 20 minuta pa diskutim. Unë kam gënjur në atë studio, e di kanë gënjur për atë, gënjen. Është gënjeshtër. Pra, është për 20 minuta. Unë kam dënjur në Koltukun. Jo, jo, unë kam dënjur në Koltukun dhe gjatë teksave këtë. Unë ftuar e para në atë studio. Unë kam bërë intervistën e parë dhe pastaj ka ardhur Albano, aktori. Është regjistru? Po, intervista është në regjistrim, një ditë më parë. Unë kam dënjur në atë studio 50 minuta. Kam dënjur 50 minuta, e sa Eriona u nervozua, sepse i doli jashtë kontrollit, sepse kishte menduar që intervista me mua duhet ishte më e shkurtër, ose diçka e tillë, nuk e di. Pra të janë hequr më shumë se gjysma, ose sa gjysma? Po gjysma, po njerë, besoj. Jo 7 minuta. Jo, jo, kjo është gënjeshtër, nga jo intervista nuk janë hequr 7 minuta. Gjëra të rëndësishme për jetën time, që për mua janë të vlefshme, për mua nuk është e vlefshme... Pra, tani e kuptoj se... Pa tjetër, objeksionet e tuja në të rast. Por nuk është nuk shkova aty për të bërë denoncim. Sikur u kishin hequr ca ujëra, domethënë. Jo, jo, po kjo është gënjeshtër. Ti mund ta thuash për 30 sekonda e ke thënë. Jo, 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 nuk është e vërtetë. Kjo është gënjeshtër. Se unë e di ritmin edhe tempin tënd gjatë emisioneve, ti ke një ritëm të lartë, domethënë, dhe nuk thua ujëra ose jargon ose këto që themi ne. Jo, jo, kanë qenë detaje shumë të vështira të jetës time, dhe shumë të bukur atë jetës time, si kisha unë për shumë se po dalë të e për të zbutur për të dhe atë në letë. Detaje për shumë dhimbjet e mami ti, si në doli mami im, në në re, nuk ishin qënë të rëndësishme për këtë program. Në fakt, gjatë intervjisës dukeshin që ishin prerë momente. Po duke, sepse ka momente... Po ka momente që thuen sa fjali që janë pa lidhje. Nuk kanë... Nuk lidhen fjalit me njëra tjetra. Po nërësi se plani madhë të zgjith pun për momente... Një pjesë e madhe intervjisës një vetë një të një zgabonë, një pjetë e përëllinës që ka kuriozitet si një orun ishë bashkëshortin tim. Ka një opinion timin të gjatë se çfarë mendoj unë ende për ish bashkëshortin tim, rolin që ka pasur ai në jetën time, janë të gjitha të prera, nuk janë asnjëra, por kjo është gjë tjetër. Okay. Dua të vim te Felbi. Te Felbi. Atëherë çfarë ndodh? E pyetja nuk mund të bëhesh në një kështu pa fytyr. Është jo profesionale, është jo njerëzore. Nuk kjo. U bë gabimi, por nuk mund të dalësh, kur unë të kam shkruar, sepse sot, për shumë, një nga gjyra që u tha dhe ishte prap një gënjeshtër, dhe ishte një mbulim shumë i dobut i djelit me shosh, duhet thënë, nuk mund të dalësh dhe të thuash nuk më mori në telefon. Unë i kam shkruar po të njëtës gazetare, me të cilën kam patur komunikim, sepse unë ka që dukat pune e kam. Po. Unë e di që s'mund të të marë ty orë minutë, sigurisht merë gazetare, sepse edhe unë kam... Dhe nuk të shpërgjigjur gazetare? Jo, më shpërgjigjur, do t'i them webit dhe do të kenë kujdes për titujt. Pra të njëjtin mesazh që unë i kam quar Erionës që nuk dënjoj të hapte mesazhin tim në Facebook, ja kam quar gazetares në WhatsApp, sepse çuditërisht në telefonin tim nuk ishte numri i Erionës. Nuk kalon rasti as të komunikoj me të, as të kem, pra ndaj dhe u që dita për interesin e matë të rionës për të folur për jetën time, po tash me e kuptova pse dhe besoj e kanë kuptuar të gjithë. Pra, edhe njërë tjetër, për ta përmbledhur,
kur nuk bie dakord, ka shumë rëndësi të kemi një dakordësi për temat që do diskutojmë. Është e pafalshme dhe unë nuk e fal dhe prandaj reagimi im është kaq i ashpër që për një temë kaq të madhe dhe kaq delikate, të ngacmimeve ti më vën në dieni. Do të kishit i diskutim por ti më vën në dieni për pyetje çfarë të ka bërë për shtypje në jetë. Do me thënë, më bëm pyetje, mi qonë të gjitha pyetje, skaletën dhe vetëm këtë pyetje, kupova, të cilës, ja ta mbaroj se do vite titulli, dhe vetëm këtë pyetje, të cilës pastaj, të cilën pastaj e përdorë për t'i vënë titull gjithë intervistës, kjo është e qartë fare si drita e dielli që ti më ke marrë mua në atë emision, për të më pyetur vetëm për këtë gjë dhe s'ke pas fare interesa për jetën time. A do ishte më ndershme që t'ju thonte që hajde të flasim për këtë gjë? Po patjetër, këtë kam kërkuar dhe këtë kam thënë. Ky është pretendimi. Tani për titullin që ta përmbledhim. Për titullin. Unë nuk kam thënë asnjë moment që një ish drejtor, si është ish drejtor televizioni më ka ngacmuar. Unë nuk e kam thënë, sepse titulli dhe çfarë është më e tmerrshme është që mbasi u bë dhe gjithë kjo bujë, edhe gjithë kjo rroku puj që jemi edhe bash duke folur, ai titulli vazhdon të jetë akoma ashtu. Nuk e kanë zhvilluar. Nuk e kanë ndryshuar, edhe pse un kam çuar kërkesë zyrtare Top Channel-it që ta heqë atë titull, sepse un nuk jam dakord, sepse ai është një citim i pavërtet, quhet shpifje. Po. Nga goja ime, dhe ti e di në gazetaria ulon, kur bën citim, citimi drejt për drejt. Citimi i drejt për drejt, po, duhet të jesh. Atribuimi drejt për po, drejt. Po, duhet të jesh shumë i sakt. Nuk mund të tjetërsosh fjalën e. Pastaj është fake news, është mashtrim, po, është fake, po patjetër, po. Ajo ha pastaj një. Po. Po. Është dënim. Kishe, pra, kishe një pyetje. Jo, pyetja është e tillë, po. Ju nuk jeni dakord me titullin në cilën pjesë apo me gjithë me gjithë titullin, ç'është ai titull domethënë? Un kam ardhur tani t'rregoj gjithë jetën time, më ke ftuar të tregoj jetën time, nuk më pyet, nuk më thua përpara që do pyetësh për këtë temë dhe pikërisht temës për të cilën nuk më ke vënë dieni vë titull emisionit. Okej, okay, ti undjeve absurde. Nga gjithë kjo histori. Unë kuptova që kurthi ishte pikërisht tek fakti që s'na thonë që do të flasim për këtë gjë. E qartë. Çfarë do bëj Kostana Morava tani? Do kam faktin se si media, se këtu se kam me... Ti ka apruf Top Channel-it? Jo, jo, nuk e kam as me Top Channel-in. Unë me Top Channel-in jam shumë në regull përsa i përket një piese. Do, unë e përgëzoj. Do shkosh nesër, do japësh intervistë. Unë do shkoj nesër në Top Channel, po, në mëngjes. Do japësh intervistë. Do japë, do sqaroj pozicionin time. Patjetër. Patjetër, do të përgjigjem pretendimeve që Eriona hodhi sot. Po, po pse nuk dolet në një emision bash? Po këtë thash dhe unë, ne kemi të pa drejtë. Nuk është një tjetër. Ai emision, ai televizion mund ta bëj këtë gjë. Po dhe unë do shkoja. A vjen Eriona, unë po e ftoj publikisht Eriona Rusin, jo, po unë do shkoja. Javës tjetër jam gati ku përball, domethënë. E pavestira e dytë është kjo. Edhe e di çfarë është më e bukur a unë sot po shkuar te emisioni mëngjesit do flisim për gruan tradicionale dhe isha në makinë ku po ikja për tek lani dhe më thon jo më than prindrit po ndodh këtë gjë do të thënë ishte një pabesi unë mund të isha ftuar dhe normalisht unë duhet të ftohem nuk mund të bësh ti mbledh katër veta të marrin në përgoj dhe për ty dhe ti si aty po e kam lexuar reagimin tënd atëra Kostana për ta mbyllur se ne ti do kesh mundësi prapë dalësh nëse do japësh shndrimin tani për ta mbyllur temën mesnore dhe ajo që mua më shqetëson seriozisht për te meje është fakti e përgëzoj Top Channel-in ty këdo njerëj si që thash dhe e njësa, unë kam qënë vetë partizane për të hapur këtë diskutim, përgëzoj këdo që merë përsi për të bëj një tem të tilë dhe ta kthej këto në një diskurs publik, si që është teme e nga cmimeve, uroj me gjithë zemër që ta kenë seriosisht, por vëre që nga njësë është me tuar, në këtë rast, me rastin tim, kam arritur të kuptoj që nuk e kënë seriosisht, nuk është serioze, një tem dhe këtë do theksoj në gjdo moment, një tem kaq delikate, sa që është tema e nga cmimeve, që implikon shumë rënd si personin, pra që po ngrë akuzën, vajzën, gruan, nënën, por implikon edhe atë tjetrin, të akuzuarin, nuk mund të merret si pyetje vjedhurazi si që bën në këtë emision. Kjo tregon faktin që kjo gazetare nuk e ka ide në rëndësis e pishës së kësaj çështjeje. Kjo nuk është një çështje ulon që ti mund të marrësh denoncim si në kafën e lagjes. Kjo është një çështje për të cilën e duhet të dakordsohemi para. Është një çështje që nëse televizioni ka vendosur të flasë pikërisht për këtë temë, duhet minimumi mua të më mbroj, atë vajzën tjetër ta mbroj dhe jo e më trajton mua apo çdo vajzë apo çdo grua tjetër
si një njeri i cili ka shkuar aty për të ngacmuar vetë. Sepse kjo u bë. Pra, unë, të një duhet të thë, përgjësia nga këmonet, që këtë diskutimi, nësi në që në marrë vetë një tutje, sepse në një do të një në kaqë, përgjësia tani në këtë moment i taku medjeve. Media nëse vendos të priti, të citi, tema të një nësie kashtonade, të jetë serioze, të jetë përgjëshme, të dhe të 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 shkatrosh jetën, mund të dali nesër dikush gënjen. Më kupton, i bje në qafë, shkatron një familje, bën dëme shumë të më dha. Pra ndaj, unë e kam parë, edhe pas intervistës time, në emisionet të tjera, po brënda të njëti televizion, diskutohet kjo tem si në pazar, si kur kjo është një tem, ajde të shkina që ke bo. Êshtë turp edhe është munges profesionalizmi. Uroj të mos jetë dasha keqe, kjo situatë. Kostana Morave hodhi dërashkën i takon media sot, Kostana, po, që të mbaj përgjësi. Dhe të mbaj përgjësi për këtë çështje. Unë e falenderoj Kostanën për guximin që ka dhe gjithë optimizmin që e ka sjell në media, sepse në fakt duket një temë tragjike, por është optimiste për atë që ka pritet nga roli medias tani më. Patjetër. Kjo është arsyeja, po. Dhe unë të falenderoj shumë që ishe edhe këtu me mua sot për të ndarë këto sqarime që janë domosdoshme për një publik që të ka ndjekur në rrjetet sociale. Patjetër. Dhe ti do doje një studio për të folur dhe unë menjëherë thash, urdhëro hajde tek unë, megjithëse unë ndjek çështje politike, por kjo është një çështje me interes shumë të lartë. Për mua është një çështje tash me interes publik, sepse nuk është një temë që abuzohet me titujt, që gënjehet me titujt, që tjetër se na ka hap një temë. Kjo është tema që dua të falenderoj publikisht për këtë. Faleminderit. Dhe bëhet pa tjetër për një të vëllatë, një të shkatra një të njës dhe një të bëjbë në shumë dhe aja në njësë gazetar, ke e për detyr që si gazetar dhe si media, për një shumë të vëllatë dhe të kemi respekt për një riu. Me mënyrën si janë trajtuar titujt dhe si është abuzuar, ne si gazetar dhe si media kemi treguar që ne jemi njërës që nuk e dim qëfar është një riu dhe nuk e respektojmë një riu. Kjo më ndodhi dhe mua në rastin konkret. Ky ishte rrëfimi Kostana Moravës ditën e sot me nderuar miq në emisionin tim. Unë ju lë takimin e radhës ditën e mërkurë, pra të mërkurën e ardhshme, po në orën 20, ju rikujtoj që ky emision ritransmetohet edhe nesër në orën 14:30 minuta dhe njëherë falenderoj Kostanën që ishte me ne. Të falenderoj unë pafundësisht. Natën e mirë.